Shqipëria po forcon pozitat si një nga destinacionet turistike më tërheqëse dhe më ekonomike në Europë. Një raport i publikuar nga media spanjolle Mundo Joven e rendit vendin me zgjidhjeve më të favorshme për vitin 2026 për turistët që kërkojnë pushime me kosto të ulët, por me eksperiencë të plotë. Raporti e cilëson Shqipërinë si një nga surprizat më të mëdha të turizmit evropian, fal kombinimit të plazheve me ujëra të kristalta, natyrës së paprekur, qyteteve historike dhe çmimeve konkurruese. Në analizë theksohet se Bregdeti shqiptar po tërheq gjithnjë e më shumë vizitor nga Europa perëndimore, ndërsa Riviera shqiptare krahasohet me destinacione shumë më të shtrenjta të mesdheut. Shqipëria përshkruhet madje si Maldivet e Europës për shkak të bukurive natyrore dhe kostos së përballueshme. Sipas raportit, një darkë me frutadeti dhe verë lokale në zonat bregdetare kushton rreth 12 deri në 15 euro, ndërsa akomodimi në hotele pranë detit mbetet dukshëm më ekonomik se në shumë vende të tjera europiane. Vlerësim marrin edhe destinacionet historike si Berati dhe Gjirokastra, të cilat së bashku me Rivierën krijojnë një ofertë turistike të larmishme për vizitorët. Ekspertët e turizmit vlerësojnë se rritja e kërkesës për destinacione me çmim të përballueshëm dhe përmirësimi i infrastrukturës po e kthejnë Shqipërinë në një nga destinacionet më të kërkuara të Europës për vitin 2026.